Në mos gaboj, Nikola, në zgjedhjet e shkuara, kujtohet ato të 2020-s, Biden, Trump, apo edhe shumë më herët Trump dhe zonja Hilton, apo më herët, flitej gjatë për zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe muaj përpara, për fushatën, për gjuhën, për përplasjet, për akuzat, për politikat që premtojnë kandidatët. Këtë herë duket se po shohim një fushatë shumë më të qetë. Ti e the që pas debatit nis edhe fushata zyrtarisht, por çfarë do të presim? Kur do të shpërsohet gjuha dhe kur do të vendoset mbi gjitha, kur do të kemi një ide më të qartë për ato që konsiderohen si shtete kyçe? Po, gjuha ka qenë ashpër her pas here. Po, ka qenë presidenti Trump më i disiplinuar. Dhe kjo është taktika e tij, nuk për të evituar ato deklarata bombastike të cilat ai jep her pas here. Po, ka qenë shumë i disiplinuar, më i vetëpërmbajtur, sepse ka kuptuar që pjesë të ndryshme të elektoratit këtë kërkojnë për i ti. Kërkojnë një fokus më të madh në policy, pa këtë pjesën shumë bombastike. Sidomos elektorati gri, të pavarurit, ata që jetojnë në rrethina, në suburbs, gratë gjithashtu, që është një grupim kyç të cilin ai nuk e ka pasur më përpara. Ata të cilët janë me diplomë universiteti, që është një grupim tjetër kyç që ai nuk e ka pasur më përpara. Kërkojnë një fushat më policy based. Dhe këtë me sa duket e ka kuptuar dhe është fokusuar her pas here këtu. Mbrëm kishte një takim shumë të mirë nga ana ekonomike presidenti Trump për të prezantuar paketën e tij për uljen e taksave, për të bërë taksat që uli më përpara permanente sepse ato skadojnë dhe kjo do të ishte një rritje taksash për shumicën e amerikanëve. Duke nisë nga viti tjetër dhe duke fokusuar këtu ai e shikon që është në avantajin e ti. Ndaj ka qenë dhe një fushat pak më e qetë sepse ka qenë e fokusuar në këto pika kyç. Dakor.